Përshëndetje të dashur ndjekës dhe mirë se vini në podcastin ton të radhës Rishtazi. Kësaj radhe temë për të diskutuar kemi protestën e UÇK-s për shumë arsye. Një nga dilemat është se pse këto protesta duhet të organizohen dhe pse organizohen në më shumë qytete, por në kontekstin e Maqedonisë së Veriut gjithashtu del çështja se nëse do duhet të organizoheshte kjo protest në këtë kohë kur mund të nxisin edhe debate të tjera politike. Ka pas reagime nga zyrtarët më të lartë të politikës, ata në qeveri, ata në opozit, por në bisedën sot në fakt ne do të flasim me dy veteranë të UÇK-s, persona publik dhe politik të cilët ju i njihni, ata janë Rafiz Aliti si dhe Rushdi Matoshi që nuk e përmenda, por do të lidhemi dhe direkt me një nga ish këshilltarët e Hashim Thaçit, i cili është Adri Nurellari. Por pa humbur kohë, po fillojmë hapjen e këtij podcasti. Faleminderit që jeni pjesë e këtij diskutimi. Besoj që do të bëjmë një bisedë interesante për të treguar më shumë kontekste, ndoshta edhe detaje të veprimtarisë tuaj. Adri, faleminderit edhe ty që je në këtë lidhje. Dua ta filloj me ty në fakt. Dua ta filloj me ty, ke bërë disa shkrime, sigurisht thashun je edhe ose ke qenë ish këshilltari i Hashim Thaçit, por pse duhet organizuar sipas teje këto protesta? A mendon që e bëjnë efektin e duhur? Po këtë që ndodhi kur shoqëria nuk e krye punën, por një proces i punës këtij procesi gjyqësor shkel standardet më bazike ndërkombëtare dhe kur qeveria thjeshti sepse ka kompleks nga Bruxellit ose janë izoluar ose i kanë ndjekur edhe komunikimit, atëherë qytetarët bëhen frena e fundit që e mbron drejtësinë e të vërtetën. Sepse sot në Hag nuk protestohet vetëm faj individëve, por po vjen një pyetje historia e kombit shqiptar, por edhe vetë besueshmëria e periudimit. Dhe padyshim që për një qytet kaq të fuqishëm, kaq të rëndësishëm, veshja është bashkëfaqësi. Dhe protesta po bëhet sepse kjo gjykatë që u krijua për drejtësi tashmë ka dalë në çdo lloj standardi ose çdo lloj pritshmërie për cilën është krijuar ose u zotuar se u krijuar. Ajo u krijuar në presion ndërkombëtar për çmarrjen e tribunalit të OKB-s, por faktikisht paradoksi që ndron se ajo krijuar për një raport të Këshillit të Evropës dhe ka shkelur me të dyja këmbët Konventin Evropian të Drejtave të Njeriut, që është dokumenti themeltar i Këshillit të Evropës. Ja një pyetje këtu. Çfarë ka shkuar keq sipas jush, sipas teje Adri, sepse gjykata speciale apo është një organ ndërkombëtar, nga ana tjetër është edhe themeluar me vendim të institucioneve të Kosovës. Presupozohej që do të jepeshte një vendim, siç the edhe ti, i cili do të përmbyllte në fakt një cikël historik. Po janë dy pyetje specifike, thosh, po janë shpejt, duhet të jem sa më koncis, po së pari njerë, kjo gjykatë është bërë sepse ushtria zyrtare e Kosovës, ndryshe nga të reformacionet e tjera që kanë luftuar në Ballkan, nuk e shqeu asnjë të vërtetës, përkundrazi. Nëse të kërkuar bosnjak ose kroat ose serb janë ratisur, fshehur, strupur, ushtria zyrtare kanë dhënë ballhapur dhe krenar sepse di që janë anë e durë dhe drejt historisë. Por çështja këtu nuk është pse u krijua në gjykatë, sepse kjo është çështje e 2015-s, ajo nuk u krijua për dëshirës, por krijua sepse ishte një konjunkturë e caktuar ndërkombëtar për çmallje tribunale, se ishte një zgjedhje me zgjidhje, për çfarë entuziastëm kombëtar të ta krijuar, ama askush nuk votoi për një gjykatë që sot që rregullat që Evropa i kërkon çdo vend tjetër. Pra, problemi është nuk e ndron ata që e votuan në gjykatë në fundit UÇK-ja është gjykuar asnjë guerrille tjetër. Do ka pasur gjykatë Hagës, ICTY, ka pasur EULEX, ka pasur MI, ka pasur gjykata vendore. Pra nuk është ky problemi të ndosur. Problemi të ndosur është që janë të shkelur drejt për drejt ato që janë elementet të kyçe bëjnë proces pranueshëm, për shembull ku diun. Procesi pas Konventit Evropian të Drejtave të Njeriut para burgimit konsiderohet për jashtim. Ta ka bërë për burgimin rregull, ata janë të dënuar pa vendim faktikisht. Procesi ka nisur 2 vjet e gjysmë pas janë burgosur.
Shëmleni kërës konventet që garanton pikërisht të drejtën për liri dhe siguri. Ndërkohë që ata kanë bërë burgimin në rregull, jo të jashtëm si që kërkon konventa, ose një tjetër për shkak të konventit që mbron të drejtën për jetë private. Ta 5 vjet janë privuar nga familja. Edhe nuk ka pasur mundësi as në përcjelljen në banesën e përhershme botës tjetër në pritjet e tyre. Ose deri 13 për shembull që garanton deri përmjet juridike efektive, është shkelur sepse nuk ka pasur mekanizëm apeli. Ka pasur refuzim sistematik të kërkesave të mbrojtjes. Ombudsmani i gjykatës speciale që do të mbronte të drejtat është bërë një prokurori, madje edhe gjykata gjykatët kanë bërë pyetje sugjestionuese ndaj dëshmitarëve. Po mi kur Adri kur ka një konsensus se gjykata speciale po dëmton interesat, nuk funksionon siç duhet, a do duhet të mbaj dikush përgjegjësi politike për faktin se si ajo u krijua kur u dihet që u miratua nga kuvendi? Për çështje kryesore se u po që do të vjen duke, është një gjykat që nuk është votuar nga Kuvendi i Kosovës. Pra, Kuvendi i Kosovës nuk ka votuar për një gjykat e cila funksionon si një korporat më vete që krijon legjislacion edhe shkel norma bazike për një proces të paanshëm në respekt të drejtave të njerëzit. Pra, kjo gjykat është ka devijuar nga qëllimi kryesor dhe nga zotimi për të bërë dhe për të arsyetuar për protesta. Protesta në vetë se kjo gjykat nuk po garanton regullat bazë të procesit. Dhe puna e shtiut, që kjo është interesore për të vënë duke. Çështja e a krijohet, a votohet kjo gjykat është e 2015. Dhe madje përmendja e kësaj çështje sot, kur ne kemi ndinjuar për procesin, është në mënyrë një përpjekje dashakeqe për të thënë që okay, ata vetë bën mbi ky bërë. Tu themi kryesor është që nuk po respektohen normat më bazike të proceseve gjyqësore që ndodhin në Evropë. Dhe janë duke u shkelur në flagrante të drejtave të individit. Pa nga e kuptuar që kjo gjykat ka humbur kontrollin demokratik, do vazhdo të funksionuar në autonome, madje ka parë përsipër edhe të krijojë legjislacion. Për shembull, akuza kryesore është akuza për ndërmarrje të gjëra kriminale. E para një kjo akuzë nuk i dëshon as në Konstitutën e Kosovës, në ligjin e Kosovës, në Kodin Penal të Kosovës, madje nuk kondicionte as në Jugosllavisë, territori i cili ishte Kosova me jurisdiksion në kohën e lufta. Pra, gjykata speciale ka shpikur jurisdiksion, ka marrë rolin e parlamentit, ka marrë rolin legislativ. Sot u pasaj që një vetë për një institucion të cilë llogarit as Bukselit, as Kosovës, pra ka humbur çdo lloj lidhje llogaritanie demokratike. Sot u pasaj që mbi gjysma e proceseve e mbatur me dyert të mbyllura dhe dokumentet që jemi publikut, madje para zbotje, shpesh janë të redaktuara. Dhe ka nuk ka transparencë, pra jemi duke folur për një proces që nuk përmbush normat më bazike të proceseve të këtij kontinenti dhe janë krahasuar vetëm me persekutim politik, jo me proces gjyqësor. Pra në aspekt, tempi çete nuk është pse u votua kjo gjykat. Sa kush ka menduar se kjo gjykat ishte pakto standarde. Problemi është se kjo gjykat u votua me si një pelugë e hidhur për të ta përdierë, që ka përdinë në zonë, që alternativa ishte gjykata e OKB-s, si kjo gjykat ka shkelur standardet dhe bashkëpunën drejtat e njeriut. Adri, në qoftë se është kështu siç thua, atëherë a nuk do duhet të kishte më mirë një reagim të qeverive të atyre që ndoshta e mbështesin gjithë këtë narracion që ju e thoni? Pra Adri, a nuk mendon që ndoshta më mirë do ishte një reagim i qeverive, institucioneve të vendeve që mbështesin këtë narracion sesa vetë protestat? Si e shikon në këtë kontekst? Apo edhe protestat janë në fakt një nxitje për qeveritë e rajonit, qeverisë së Shqipërisë, qeveritë e tjera, vende demokratike që të reagojnë ashtu siç ju e shpjeguat? Absolutisht ke shumë drejtë edhe më pëlqen që të pyetje sepse qeveria e Kosovës në veçantë do dalë nga roli spektatorit, mos rri duar kuish, se këto para këtyre fjalëve nuk indiferenca është bashkësi. Një qeveri e cila është pjesë në fundit e kësaj lufte shërbimtare, do duhet të kërkojë transparencë, sepse në fundit Kuvendi i Kosovës e ka votuar. Do duhet të kërkojë barazi procedurale, do duhet të kërkojë respekt konvencionit evropian të njeriut në mbarjen e procesit. Do duhet të kërkojë që ka ndodhur drejtësinë e qendrës vendës të saj diplomatike. Pra ka rol qeveria për të bërë. Në fundit protesta do bëhet jo vetëm
që do të gjejë Brukseli, e të tërheqin të tre vëmendje, sepse pakësi Bashkimi Evropian me vëmendjen e larguar nga Gazës a Ukrainës e ka nuk jam të vendosur çfarë skemi po bëhen në emër Bashkimit Evropian. Të normave të Bashkimit Evropian për të që ti promovojnë për botë. Por duhet edhe për qeveritë, sepse në fund nuk mund të jenë përbus të ftohtë kanë detyrim politik dhe moral që t'i artikulojnë hapur shkelit dhe të mbrojnë narrativën e luftës së drejtë shqiptare të popullit shqiptar si epoka më e mjaftueshme e historisë bashkëore. Sepse në këtë proces nuk ekzistohet vetëm ushtrisë shqiptare Kosovës, por testohet Kosova dhe testohet digniteti i gjithë kombit shqiptar. Pra, protesta në vetvete, audiencë sociale pa dyshim që ka Brukseli, në mënyrë që të tregim me historinë ndërkombëtare, prandaj nuk do të Strasburg në parlamentit evropian. Por që sem shikoj, në emrin e BE-s, është një instrument institucional që funksionon si korporat në vete, e cila duke shkelur këta parime të tëra vlera e procesit të paanshëm dhe drejtë njeriu që Bashkimi Evropian harxhon 100 milionë për të bërë për botë, dhe të drejtë me qeverive që të rishëtin dorë nga komplekse edhe kërkojnë llogarisë. Edhe ka mundësi për bërë qeveria e Kosovës. Ka mundësi për kërkuar të vullit e institucion, nuk është institucion i njohur në kuptimin e një praktike, është një shpikje. Pra mund të kërkojë rinegocimin e marrëveshjeve që krijuar. Mund të kërkojë një rezolutë të parlamentit për kërkuar që të rikthehet legitimiteti dhe sovraniteti e parlamentit që e krijoi. Mund të kërkojë nga BE-ja që të dëtojë instrumenta të monitorimit të procesit dhe të transparencës të kërkuar llogari pse u zvarri ka shumë proces që janë bërë shkelje. Mund të kërkojë që të investojë në rendë kombëtare që të mbrohet e vërteta historike e Kosovës, sepse zemra e formimit të shtetit të Kosovës është pikërisht nga ajo shqiptare. Pra ka rol për të bërë qeveria e Kosovës dhe indiferenca e sotme është me kushte shumë të mëdha. Prandaj këto protesta bëhen së pari duke dashur të drejtë vëmendjen e Brukselit, të Bashkimit Evropian për të thënë që në emër të Bashkimit Evropian ekziston një organizatë që po e njos dhe po teston dhe po kanë duke një farë hipokrizie perëndim për sa i përket proceseve të ndershme, gjyqësore dhe kanë me vetë qeverive që nëse qeverit heqin, ata janë qytetarë që marrin dorë fatin e vet, sepse në fundit kur sot që e njeh dhe kupton çfarë po ndodh aty, do ishte alarmuar dhe i indignuar. Adri, të falemderit shumë për këtë lidhje dhe për këtë shpjegim, edhe për një intro, në qoftë se mund ta them kështu, të këtij diskutimi, edhe nga aspekti juridik, por edhe nga aspekti i peshës historike, por edhe emocionale që ka kjo ngjarje. Faleminderit edhe një herë. Po, dhe përsëri do them, kam kënaqësinë që këtu kam dy veteran dhe besoj që së bashku do ta shpjegojmë pikërisht edhe këtë element të veprimit që pritet, protestës që pritet të ndodhë apo jo pas disa ditësh. Do ta filloj me ju, Rafiz Aliti, por edhe Rushdi Matoshi, me elementin që ndoshta Adri e përmendi në mënyrë indirekte, që është politizimi që ndoshta i bëhet kësaj proteste dhe këtij veprimi. Dhe pse është kjo e rëndësishme? Ju të dy jeni veteran, por keni qenë rival politik, ndërkohë që tani jeni pjesë e një kauze, nëse mund ta themi kështu. Dhe kjo është e veçanta e këtij podcasti që ju kam së bashku, pavarësisht veprimeve politike, por për të marrë pjesë ose për të bërë thirrje ose për të justifikuar atë se çfarë ndodh. Pra, zoti Rafiz, me ju, a është i drejtë politizimi për këtë çështje? Sipas me, jo, nuk është e drejtë politizohet, është një interes gjithëkombëtar. E them, është një interes gjithëkombëtar i gjithë popullit liridashës që ka investuar në lirinë e Kosovës dhe shqiptarëve që gjenden në shtetet rreth Shqipërisë dhe Kosovës në këtë rast, duke përmendur edhe Maqedoninë. E them, nuk është korrekte për shkak se botërisht dihet. Ne kemi qenë kuvend atëherë dhe unë dhe Rushdia, si grupe parlamentare, kemi reaguar ndaj akuzës apo që ishte një bombë hudhur nga Dik Marti se UÇK-ja e Kosovës ka bërë trafikim të organeve dhe kështu me radhë, gjë që është jashtë çdo logjike, edhe atëherë kom thënë dhe
çtash e them, ne kemi bërë edhe peticion atër me qytetarët në sheshin Skënderbej këtu janë mbledh nënshkrime kundër asaj deklarate të Dik Martit. Pse e them këtë? Për shkak se në këtë distancë kohore gjithë informatat flasin se me ndihmën e Rusisë dhe Beogradit me ndikimin e tyre në Këshillin e Sigurimit të OKB-s u ngrit iniciativa që pastaj rezultoi edhe me rezolutën Strasburg që të krijohet kjo gjykat, por e sponsorizuar me përsëritjen nga Moskva dhe Beogradi. Fillimi i punës i kësaj gjykate ishte puro politike, e them këtë për shkak se presidenti Thaçi kur them u ndalu në rrugë që u dashket marrë pjesë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me presidentin Donald Trumpin edhe kështu me radhë, u kthi prapë prej Austrie këndej. Dhe pse e them këtë? E them për shkak se u dëmtu mas pari Kosova si shtet me atë. U dëmtu UÇK-ja si organizim që luftoj, sakrifikoj ato djem për çlirimin e Kosovës dhe kështu me radhë. Kështu që politizimi këtu te ne i kthehen piqes juaj nga posaçërisht nga subjektet politike shqiptare, për mua është i turpshëm, e them shumë me bindje atë, njëjtën më thonë edhe qytetarët që na takojnë rrugë, për shkak se ne nuk kemi nevojë si shqiptar të polemizojmë ose të bëjmë politikë me atë që është interes kombëtar. Kemi hapësirën tjetër, secili i takon subjektit vet politik, aty ku duhet bëjmë politikë, por ajo që është interes kombëtar duhet gjithë ta mbrojmë. E them këtë për shkak se ndigjoj deklarata e kryeministit Mickovski që ishte se ai pret që edhe Vleni mos ta përkrahe këtë protest. Mendoj se qëndrimi i Vlenit përsëri e them është i turpshëm nga liderët e tyre që të bien aq poshtë në ndikimin e Mickovskit, dalin prononcojnë se nuk e mbështetin këtë. Do ta diskutojmë edhe rolin tuaj personal. Do kisha dash nëse keni mundësi pak më vonë edhe të tregoni përvojat tuaja të kontributit të shqiptarëve të Maqedonisë për luftën që ndodhi, por edhe konteksti i madh historik i asaj kohe ku disinë e krejt ishin bashkë në atë keqe që ndodhte. Por fillimisht me Rushdim Atoshin e njëjta pyetje, kur e dëgjojnë Adrin, shpjegimet që i jep, edhe aspekti juridik, por edhe politizimet që bëhen, si e shikon ti këtë element Rushdim Atoshin? Pa diskutim, Rashid, politizimi është një akt shumë i dëmshëm, por masat të cilët janë dashur të mirën kundër këtij politizimi janë të pakta, që pajtohem me Andrin. Ne kemi pas një qeveri shumice në Kosovë, në Republikën e Kosovës, e cila i ngriti pozitat e veta politike pikërisht kundër gjykatës speciale. Ndërsa me kalimin e kohës dhe me politizimin e saj, ajo nuk ndërmori asgjë të demantoj veprimet e saj, po edhe pse jo edhe ta kërcënoi nëse ajo e humb misionin e vet si gjykat. Që tani argumentet janë të plota se ajo e ka humb misionin e saj si gjykat. Vetvendosja si parti e shumicës është dashur me e kërcënu tan kohën me zhbërje nga parlamenti gjykatën speciale, nëse ajo i lëviz pikat e asaj se pse është formuar. Sa i përket politizimit, narracionit që u kriju kundër ushtrisë lirimtare të Kosovës, vërehet nga gjithka, sa ishte narracion prorus, narracion dashakeqës i shqiptarëve, që ta paraqesin UÇK-n si një informacion jo korrekt në kohë dhe në veprim që ajo ka vepruar gjatë çlirimit të Kosovës. Po ja erdhën figurat e rëndësishme, të cilët si dëshmitar në gjykatën speciale, figurat nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët ishin politikbërës të kohës,
dhe dëshmun misionin e ushtrisë ligjëtare të Kosovës, ata kanë pas vetëm një mision, ta largojnë Miloševićin dhe ushtrinë e tij gjenocidiale, ta largojnë prej Kosove dhe Kosova të vendosë në mënyrë demokratike se ka do t'ja mbaj. Ki ka qenë misioni drejtorisë politike të ushtrisë ligjëtare të Kosovës, që e ka udhëheq Shënthaçi. Që çdo ne si ushtarak që kemi qenë veprim në teren, lajmin e kemi marrë nga drejtoria se kur të vazhdohet ose kur të ndalet operacioni luftarak. Domethënë është shumë kompaktibile me atë që thanë eksponentët amerikanë, që i dhanë një pamje shumë reale edhe ushtrisë ligjëtare të Kosovës, por edhe misionit të ushtrisë ligjëtare të Kosovës. Kur jemi këtu, tani këtu ne kemi me 13 një protestë që është shumë e rëndësishme. Ne jemi një general, unë jam 71, 72, 73. Ne mbajmë mend se çdo aktivitet nga viti 90 deri të ditë që po kujtojmë, që jemi këtu bashkë, po flasim. Gjithë spektri politik dhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë kanë qenë bashkë për kauzalitetin e Kosovës. Nuk ka protestë që s'ka marrë pjesë, nuk ka aktivitet që s'ka marrë pjesë në këtë vend për Kosovën. Dhe sot të krijohet një narracion, një ndarje për këtë emblem shumë që e ka simbolin më të fuqishëm, se pas 1912-s, kur e kemi shpall shtetin e Shqipnisë, që ne s'kemi jetuar në atë kohë, ata burrat mequr që kanë arritur me shpall shtetin e Shqipnisë, është ushtria qëllimtare e Kosovës vitin 2008, drejtori i saj politik që shpalli pavarësinë e shtetit të Kosovës. Domethënë është një hap shumë i madh për kombin edhe për gjithë ne. Edhe sot ti mos dalësh të bësh një akt qytetar, ti demantoj këto fake newsa, këto narrativa, të cilat kryesisht vijnë prej Serbie dhe prej Rusie, edhe mos dalësh ta mbrojsh ushtrinë qëllimtare, unë për veten shoh turp. Por unë prap si qytetari i këtij vendi, si bashkëqytetari të gjithëve që jemi këtu, ende mendoj që ata të vlenit duhet të reflektojnë. Të dalin sot, nesër, pas nesër, dalin t'ju bëjnë thirrje të gjithëve që dalim, dëshmojmë mos ta prishim atë tradit 3 decenije e gjysmë sa janë bë, që kemi protestuar gjithmonë bashkë edhe kemi bën aktivitete gjithmonë bashkë për Kosovën. Ja, këtu, për ata që nuk e din, ndoshta brezat më të rinj, sepse po ndodh edhe ndryshimi i brezave dhe pesha historike e atyre zhvillimeve të viteve 90 që ndoshta ne i mbajmë mend një brez i ri, ndoshta edhe nuk i kujtojnë. Dua t'ju pyes dhe me ju fillimisht Rushdim Atoshi për të shpjeguar se cila ishte veprimtaria juaj në UÇK, sepse kjo është e rëndësishme për të kuptuar jo vetëm brezat e rinj, por edhe një publik më i gjerë, ndoshta edhe jo shqiptar, se sa të rëndësishme kanë qenë ato veprime për faktin se bëhe fjalë për fatet e njerëzve, për fatet tona. Nuk ishte një veprim i drejtuar kundër të tjerëve, po në fakt një frikë për çbërjen e shqiptarëve, sidomos në vitet 90. Nazim, është një veprimtari shumë e gjatë, po njeriu s'mund ta ngërthej krejt me fjalë, po shumë mirë që na pyet në këtë drejtim. Unë jam bashkuar UÇK-s në vitin 98. Fillimisht kam qenë në Kalimash, ka qenë një pikë stërvitore, të cilën ka qenë një kazerë me lënë keq e prishur, nuk ka pas as ujë, as dritare, as elektricitet. E kemi marrë, e kemi rregullu vetë. Të gjithë e kemi sanu, e kemi kriju për me qenë funksionale. Ushtarët e parë kur kanë ardhur aty, kanë fillu dal nga dal me u sistemu në një kazerë të ish sistemit të Enver Hoxhës, nga e cila e kemi fillu proceset e rekrutimit. Dhe aty jemi rekrutu të gjithë. Unë 98-ën në nëntor kam kalu kufinin, kam marrë. Para 98-ës kemi bën operacione në kufin. Do më thonë dhe kemi dëmtu soldateskën Miloševićit shumë. Po në 98-ën jam fut në Kosovë. Do më thonë jam fut me një hyrja e jo në Kosovë ka qenë me, do më thonë, dimër, nëntor, borë ka pas. Kemi qenë me një marsh, dikun 63 orë kemi bën marsh. Kemi qenë 120 ushtarë. Ka qenë një periudhë shumë e rëndë, 20 kg në shpinë, të kalojsh në për rrugët të cilët të kalojnë këto dhite egra,
do më thonë për arsye se i gjithë kufini ishte i stërngarku me forca sërbe për ta ndalë veprimtarinë e UÇK-s me deportu në Kosovë. Megjithatë kemi rënë prit. Një ushtar na ka ngel aty, po përgatitja fizike, njohurit për luftën e bëjnë të vetën, jemi gjint, jemi tërhek, nuk e kemi zhvillu në moment gjuajtjen, ata na kanë gjujt, ne e kemi bërë tërhekjen, jemi rikarnu, jemi mobilizu, edhe kemi bu trajektorën tjetër dhe kemi dalë në një fshat afër Prizrenit, nga të cilët pjesëtarët e brigadës 1, 2, 3 kanë marrë me kamioneta edhe të 120 ushtarë, përveç një Shaban Gjibigjiu ka pas emrin i Prizrenit që na ka ngel në pikë. Pastaj jemi sistemu në brigadën 1, 2, 3. Unë kam qenë ndihmës komandant batalioni për planifikim dhe strategji të batalionit parë, brigadës 1, 2, 3, të cilët i kam zhvillu aktivitetet e mia deri në mars. Do me thonë, me urdhër të shtabit përgjithshëm të Bislim Zirapit, jam sistemu për me ardhë me formu kompanin nga Vinjon, Firaj Brod, kompanie logjistikës, nga të cilët kam punu dhe në fund të luftës, duke furnizu Kosovën me armë dhe me gjithë atë element që ishte domosdoshme për luftën. Po janë periudat vështira këta. Motivi, ja se këtë du të të pysë, edhe zoti Rafiz Aliti, motivi cili ishte, nuk ishte të bëj fare me këtë realitetin që ne sot e diskutojmë, po kishte të bëj me çështjen bazike të lirisë të shqiptarëve, jo thjesht vetëm në Kosovë. Motivi ka qenë ajo e përditshmja që e kemi përjetuar, ne, kupton. Ne kemi lidhje shumë me Kosovën. Një rrugë që kemi bën në Kosovë ishte e padurueshme të durosh ti atë pjesën e okupimit që demonstrojnë çdo ditë serbët. Një përkushtimi gjeneratave që i kemi mësu një nga një, se si ata kanë luftu për liri dhe për të drejta në këtë vend. Ne kemi një korpus të gjërë me shekuj burgje vite që kanë bon njerëz tanë të cilët kanë qenë në për kazamatët e Jugosllavisë, vetëm për drejta, shkollë, flamur, gjumë, që të në kohën i kanë kërku këtë drejta dhe kanë marrë burgje me vite të tëra, sepse kanë kërku dhe i kanë sistemu si terrorist, i kanë sistemu si njerëz që duhen me prish Jugosllavinë. Dhe ki burim, ki fuzionim tek ne, çdo herë ka kamuflu që ne t'jemi në vite para, kur të vjen momenti. Edhe pa hezitim, ne kemi qenë vite para, i kemi dhënë kontributet tona, do të flasin gjërat më tutje, nuk jam i prirë me fol për veti, se gushtohem shumë kur flas për veti. Po mendoj që është e rëndësishme ti tregojmë këto, po edhe për një arsye tjetër se nuk përmendet shumë pjesa e rëndësisë së historisë edhe të asaj periudhe që ka qenë teje delikate dhe disi duke sigur edhe ne e kemi harruar. Po zoti Rafiz, edhe e pyetja edhe për ty, cili ka qenë veprimtaria juaj? Unë e di që keni qenë shumë ngushtë të lidhur me krerët e UÇK-s, edhe keni vepruar nga një terren tjetër, si më thënë, po ja t'ia shpjegojmë për ata që nuk e dinë. Po atë që e tha Rushdia gjithsesi se kauza kombëtare është ajo që na ka lidh, na ka bashkuar. Gjithë neve që kemi marrë pjesë, qoftë në ilegalitet, qoftë më vonë që jemi kiç edhe në luftë. Veprimtaria jonë nuk ka fillu vetëm me luftën, ka qenë edhe më herët, mbas suprimimit të autonomisë Kosovës, them sidomos mbas asaj, u formuan grupet ilegale që kemi qenë pjesë aty në grupeve që ne kemi pa qartë se pa luftë nuk do të çlirohet Kosova. E them këtë kauza kombëtare jonë gjithsesi, se edhe si fëmijë kom lexu, kom dëgju prej pleqve edhe për lëvizjet të mahershme, qoftë ajo e Shaban Palluzhës edhe lëvizje tjera që kanë ndodhur në Kosovë, dhe gjithsesi se ne si të ri ishte ajo enigma për ne pse ata e kundërshtuan në atë kohë Jugosllavinë e Titës edhe kështu me radhë. Dhe sa më tepër gjurmoshmi në këtë drejtim, lexojshmi, vishmi ta ajo se ndaj shqiptarëve pa drejta filluan menjëherë mbas luftës ditë botnore në Jugosllavinë e Titës, do të kisha thënë.
Po. Pe i pushtetit Macedon. Shqip, Arbeni ke pas ndalumi me pas emri. Dhe nëse him detaljen e kemi shumë për të folë në drejtim dhe kyçja jeme ka qenë qishirin këto lëvizje. Dhe edhe unë kom Veprimtaria juaj aty në zonën ku ju veproni, ju ishit edhe një pikë apo shpesh e mbaj mend që kur ishin konferenca e Rambujes kalonin zyrtarët e lartë. Çfarë mund të ndani nga këto detaje? Unë që tash në këtë distancë kohore mund të flasë shumë lirshëm atë që tha Ruzda, po atëherë ka qenë rand veprohet edhe të flasht ne jemi rujt shumë që mos dali kur gjon nga ne diçka çka bëjmë, çka punojmë. Duhet jemi korrekt për shkak se shërbimet jugoslave kanë qenë gjithkohon. Kur e them gjithkohon, informatat tona kanë folë se ka pas edhe persona të infiltruar, edhe vetë në radhë DUÇK cilët kanë qenë në shërbim të Serbisë, do të thojë edhe organit punëve të mrenshëm, edhe kështu me radhë, mos flas për Maqedoninë ku gjithsesi se hapësira ka qenë shumë e ngushtë për çdo shqiptar liridashës që ka dashur punojë, po gjithsesi se është dashtruhet shumë për shkak se edhe këtu atë që e kanë thënë më herët Shesheli edhe tjerë se Maqedonia është shpajzi i Serbisë, kështu u shprekte në atë kohë Shesheli. Këtë e them për shkak se pikrisht këtu bëshin provat e para dhe gjatë kohës Jugosllavisë, Titos, dhe pastaj u mershin aksione ma gjërë në Kosovë dhe të shqiptarë tjerë. Po që tha Ruzda, neve në umur e drejta edhe të mbash të shkrush Shqip, vesh emnin Shqip, edhe kështu me ratë, që kur them të shkrush arsimtarve vu, nalja je drejt man edhe evidencën pedagogjike në gjuhën Shqip, edhe kështu me ratë, me ndryshimet kushtetute që u banë 89-ën Tito Beliçanieci, umur e drejta të flasë edhe në rrugë Shqip, kishe drejt flasë veç në familjen tane, po jo edhe diku tjetër. Gjë që u pritte ajo të praktikohet nëse në përditshmërinë e qytetarëve këtu, po ishte afat shkurt e them ajo. Erdhën vitet e 90-ta kur në gjithë Jugosllavinë fillon gjithë popujt apo popujt që jetonin në Jugosllavi të republikave tjera fillon të formojnë ushtritë e veta, gjithsesi se edhe ne shqiptarët, që e tha Ruzda, kemi pas njerëzit tonë, cilët kanë vujt edhe burgjeve dhe kështu me radhë, duhet jam shumë korrekt se lëvizjet e para pikrisht janë bo nga njerëzit tanë që kanë vujt në burgjet e Jugosllavisë, pse mos them një ndër ata ka qenë Adem Demaçi që edhe na ka inspiru të merremi me këtë veprimtari edhe kështu me radhë, ishte një simbol i rezistencës. A mendoni që nuk flitet? Po. Unë kam njoh me Kadriun kemi qenë në fakultet. Pejmë fakultet e njoh, me Hashimi kemi pas komunikim, pas nderin me përcjell njerë deri në shtabin qendror në Nikovec. Përkushtimi i tyre për shqiptarët e Maqedonisë është i madh, është shumë dimensional. Ata gjithmonë kanë pas një brengë se si ne po ecim këtu. Se apo i fitojmë të drejtat, se apo kemi një farë kohezioni, apo kemi një farë fuqie, një farë reprezentimi sa të më të mirë, vetëm e vetëm për mirërit energjit këto. Falë kësaj, falë këtij përkushtimi, unë du të apeloj çdo qytetar të del ditën e shtunë me 13-in, se ata kanë qenë edhe për ne. Do më thonë, nëse flasim për një kauz gjithë nacionale që ne kemi pas, ata kanë qenë akterë edhe për këto. Janë mundu gjithmonë që të strukturojnë gjërat sa më pozitiv për ne këto. Asgjë të keqe s'ka pas kur shqiptari i Maqedonisë pe këtyre dy njerëzve. Për regjën edhe Pacin Jakub nuk kam pas rast me ndejt edhe me ditë natyrën e tyne, por këta kanë pas një natyrë shumë pozitive për ngjarjet këto. Edhe ne obligohemi, duhet të obligohemi të gjithë, që të shtunën të tregojmë një qytetari, të aqojmë në çdo kancellari, si të Bashkimit Evropian, se këtu i kemi zyrat e tyne, si atje të selia
e Hagës ku është gjykata speciale, se ne nuk jemi naiv, ne i dim vlerat tona, i dim përkushtimet tona, edhe ki zonë qytetarë që del ditën e shtonë këtu, spaku të troket në vedijet e tyre, edhe të konstatohet se janë në rrugë të gabuar, si gjykata. Në linjë të kësaj, do ju pyes të dyve, njerë për ne, për tej politikës, për tej partive politike, se ju të dy jeni nga, thash në fillim, po keni qenë në subjekte të ndryshme politike, po ja ku jeni sot. A mendoni që është folë sa që duhet njerë brenda shqiptarëve për këto fenomene? A është kjo ndjesia e drejtë që disa e thonë që nuk ju është përcjell sa që duhet brezave të rinj sakrifica që njerëzve që ne i mbajmë mend, do me thënë edhe ata i shohin, juve ju shohin vërdall. A pajtojni me këtë se duhesh të folur më tepër për këtë lëvizje, edhe për ato momente historike të vështira që shqiptarët kalojnë në Jugosllavi? Tani, Nazim, nëse flasim ne si ish pjesëtar të QK-s. I vjen politikan ose politikane ende në varësi të angazhimeve. I vjen ja këta si e mbrojnë llojin e mbrojnë, e kupton. Unë flas që ekspertët, fusha juridike, fusha e marrëdhënieve ndërkombëtare, fusha e aspektit të ruajtjes të drejtave të njerëzit, është dashur me qenë më aktiv. Si në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni. Është dashur me qenë më aktiv. Edhe ta zbulojmë atë keqedashje e cila po janë mundu me, se unë besoj që në lirimin e tyre, besoj shumë që ka me ndodhë lirimi i tyre. Në mas akterëve amerikanë të cilët mbrojtën aktivitetet e ushtrisë shërimtare të Kosovës, unë besoj shumë në lirimin e tyre. Nëse do të ketë një dënim, ai do të jetë i drejt, do të jetë plotësisht kundër një aktiviteti shumë human. Të luftosh kundër Serbisë, a do të jesh një herë humanist i madh. Serbia nuk ka përdor rregulla lufte. Serbia ka kriju struktura paramilitare për ta mbuluar aktivitetin e ushtrisë rregullt, të cilët e kanë mbështet luftën e tyre në gjenocid dhe në pastrim etnik. Mbahuni për deklaratën e Wesley Clark, kur e ka pyet në fund Miloševićin. Miloševići ka thonë, na leni ta bëjmë punën. Ai ka thonë, po çfarë punë bën ju? Ti vrasim krejt. Siç e kemi bërë çdo herë. A është kjo në kornizat të normalitetit apo të ndonjë humanizmi që duhet të ketë spaku njeriu si qenie njerëzore? Ju, zoti Rafi, si mendoni, a është përcjell te brezat e rinj sa duhet motivi, faktet historike, ai depresioni i madh që shqiptarët kalojnë në Jugosllavi? Ja, nuk është përcjell, e them shumë me përgjithësi këtë. Nuk është përcjell vetë për faktin që shumë shpejt ne shqiptarët harum edhe luftën dhe sakrificën e popullit tonë që ka bërë rezistencën gjatë gjithë kohës. E flas prej Jugosllavisë vjetër të kralit, Jugosllavisë Titos, po edhe mbas viteve 90-ta. Kështu që ne shumë pak kemi shkruajtur për këtë, shumë pak kemi punu në këtë drejtim, mendoj si shoqëri, jo veç ne si individ. Dhe shumë të ri që kanë lindë edhe mbas, ose edhe gjatë 2001-shit, në Maqedoni, vinë edhe me mu kur bisedojnë, po pse dulet në luftë, pse luftot. Do të thotë, ata kanë lindë me një periudhë tjetër kohore ku falë gjithë asaj sakrificës edhe këtu në Maqedoni i gëzojmë disa drejta atë sa kemi arrit ta materializojmë 2001-shin, po sigurisht që nuk kemi në ato pozicione para 2001-shit. A ka punë për të bërë gjithsesi se ka, po këtë që e thoni ju, ne ua kemi borç gjeneratave të reja, edhe unë edhe Ruzha edhe shumë bashkë luftarë tonë, institucionet e Kosovës, për edhe këtu në Maqedoni duhet të krijojmë institucionet që të thuhet e vërteta. Pse Ruzhdi Matoshi kapi armën dorë dhe shkoi në luftë në Kosovë? Shkoi se nuk ishte i vetëdijshëm, apo shkoi se ka qenë në ndikimin, po them, të alkoolit, drogës, se di çka.
unë e them me përgjithësi, pasi unë kom qenë vjetët më të mira, kur ka parë më ndorë, edhe Rusha, edhe pse ka qenë një gjeneratë më i ri, gjithsesi se ka ditë se shkon një rrugë cilat çon drejt vdekjes, a kthehesh i gjalla, jo është diçka tjetër. Por ne nuk kemi mendu për këtë, ne kemi mendu në atë kohë se si të bëjmë punën tonë, si ne të kontribuojmë që ajo Kosovë në atë kohë të çlirohet nga okupatorit serb. Dhe këto punë duhet ju spjegohen gjeneratave të reja, e them për shkak se ato kanë drejt thonë pse luftuat. Nuk luftuam prej qefit. Nuk luftuam ne prej mendjes madhe se ne kishme qef dalmi atje dhe ja, të vrite dikush prej nesh ose prej palës tjetër dhe kështu më radhë. Luftuam se u shkelen të drejtat më elementare të njeriut. Ajo që ndodhte në Kosovë atë kohë që tha Rushdiu nuk duhet përsëritem. Për ne çdo ditë ndigjojshme se si përzihen prej pune, si burgosen, si vriten aktivistë të bashkombas tonë dhe kështu të çështjes kombëtare dhe kështu me radhë. Unë gushtua ajo hapësirë që shqiptarëve nuk ju me gjë tjetër u dasht të kapin armët në dorë dhe të luftojnë. Ka dhe një element këtu në Maqedoninë tonë, Maqedoninë e Veriut, sepse në qoftë se brezat e rinj nuk janë informuar aq sa duhet ose nuk është përcjell sa aq duhet, ka një keq kuptim të bashkëqytetarët Maqedonas. E njëjta pyetje po për ata, a nuk mendoni që nuk u është shpjeguar sa aq duhet bashkëqytetarëve Maqedonas se pse shqiptarët e Maqedonisë u përfshin në një luftë të tillë edhe që në fakt kishte të bëjë edhe me fatin e tyre? A pajtoheni se kur keni qenë në forume politike më direkte në parlament, kur keni bashkëpunuar me strukturat ndryshme politike të Maqedonasve, nuk janë sqaruar sa duhet këto çështje? Kemi pas debatet ndryshme, për shembull më shumë me deputet maqedon, sa kam qenë deputet. Edhe i kemi qelë këto tema, kupton. Kanë qenë disa ligje sistemore, të cilët maqedonët nuk ishin të gatshëm të bëjnë kompromise. Për shembull, pushteti lokal ishte shumë i zbet, nuk kishte kornizë financiare fare. Ndarja territoriale ka qenë e politizuar maksimalisht. Kemi pas problem të përdorimi gjuhës. Gjuha, domethënë, është një tret e tregshtimisë kulturore që njerëzit duhet ta gëzojnë ata që e kanë gjuhën e tyre. Edhe shumë modalitete tjera të keq kuptimit. Ju sot me boni analizën dhe pjesa Maqedonisë Veriperëndimore është më e varfër në aspekt të infrastrukturës me pjesën tjetër të Maqedonisë. Rroga minimale, rroga mesatare që ndahet në 6 rajone, rajoni Pollogut e ka më të ulët. Papunësinë e ka më të lartë. Domethënë, vërejnë tendencat sistemore të cilët ndikojnë në qasjen që ka sistemi. Edhe arsyet e bërjes luftës është kur ti ndjesh i pabarabartë. E kupton? Ndjesh i barabartë. Ne i dim. Po duket sikur nuk është kuptuar prej tyre kjo. Ja ka reagime edhe sot kur ndodhin apo protesta apo edhe kur përmendet po mirë pas luftë. Lufta tash ka qenë kjo marrëveshje është një kompromis. Shqiptarët kanë pas aspirata më të mëdha se kjo marrëveshje. Marrëveshja është kompromis. Edhe ju duhet ta pranoni këtë kompromis edhe ne i kemi lënë disa gjëra të dhëmshme nga të cilët mund të themi se kemi hekdor, kupton. Për një kompromis që ta bëjmë një shtet binacional të përbashkët, pa stres, me të drejtat e juaja, të drejtat tona, të funksionojmë bashkërisht. Për arsye se jo që s'kishte kapacitet ushtria çlirimtare kombëtare ta zgjeroj veten e vet. Në doktrinën ushtarake, TUÇK-s kombëtare, kanë qenë zgjerimet dhe rritja e kapaciteteve nga Struga dhe në Kumanov. Brigadë ka pas me funksionu në Strug, brigadë në Kumanov, në Kërqov, brigadë në Dibër, Tetova ndjon të Lumit ka pas me bë 2 brigada.
Brigadë kemi pas me bë Pejsa, Novosele, Gurgunice, te liçeni andej, brigadë Studeniçan, brigadë ka pas me u bë batalioni i Lubotenit. Domethënë, nëse ne bëjshim 40.000 ushtarë në të mobiluar në ushtrinë qëllimtare kombëtare, domethënë ishte ndryshe. Ne dim pozitat e Maqedonisë të asaj kohë, ishte Serbia që doli nga lufta e Kosovës, ishte e lënduar. Ata nuk mund që të bënin veprime strategjike, logjistike ndaj Maqedonisë, se ishin të prerë. Bullgaria 1999 ka marrë ftesën për NATO. 2004 të na bë antare. Ajo hini në një strukturing që duhet ta dëgjoj NATO. Suportin më të madh që ka marrë pe Bullgarisë ka qenë Maqedonia disa tanka T-55, të cilët nuk ishin më shumë ishin disfunksional se funksional. E vetmja mënyrë ishte që të marrë armë nga Ukraina, po ato ishin rrugë ajrore, që do të thotë se ne kishim plan edhe t'i pasivizojmë edhe aeroportet. Domthonë doktrinë ushtarake TUÇK-s kombëtare ka qenë plani i defunksionalizimit të aeroporteve të Maqedonisë. Dhe ka do i bish armëti? Domethënë, ne i kemi ditë kapacitetet e ushtrisë Maqedonisë të asaj kohe, me numër, me armatim, me logjistik, me të gjitha. Ka qenë një doktrinë gjerë, nga të cilët kemi bën një kompromis që është marrëveshja e orit. Sot ti nuk don me e kupton, me realizu, është keq kuptim i madh. Edhe tek pjesa qeverisëse që tani janë fut në qeveri dhe po bëjnë lojtarin e përfaqësimit shqiptarëve. Okej, bane, po kthej pak mas kokën se ku kemi qenë edhe çka kemi bën, që sot ti të kesh një kryetar parlamenti, që të kesh një zëvendës kryeministër që duhet të ketë kompetenca, jo duhet të zvoglohen kompetencat. Nuk kemi nevojë për një administrator që i përcakton një parti që s'ka legjitimitet. Legitimitetin, do të thonë ministri duhet me pas legitimitetin. Jo, ata janë bën një grup edhe luajnë ndaras. Sot marr vesh ai ministri i punës sociale do me bë parti politike, Arben Fetoj parti politike. Këta Bilali është stacionum 3 veta, atë noni Bilali kryetari Zhelinës, ku i kanë të 4-tin, 5-tin. Izeti Baxhanok e dhëndur ka bona për qeveri, ka fënuar, ku e ka 2-tin, ku e ka sekretarin, ku e ka nënkryetarin, ku e ka strukturën politike. A jemi serioz këtë drejtim apo vetëm po simulojmë ne se po bëjmë një përfaqësim? Kjo është një kohë që duhet t'i thrasim vetës çdo njëri në strukturën politike. Jo Nazim ta mbaroj se më hik argumenti. Ne nëse dëshprojmë spektrin politik, se edhe BDI-a duhet ta reformoj veten edhe të qëndrojnë kom të veta, për arsye se është parti që është maestrime gjeografikisht, edhe është një forcë që duhet me tregu veten. Edhe t'i bëj reforma, ta krijoj besimin më të madh të qytetarët, për arsye se nëse nuk i bëjmë këto reforma dhe nuk sillemi politikisht si duhet, ne njëherë na ka rrëshqit elektoratit e Lidhja Social-Demokrate. 60.000 shkun. Ata nuk shkun kot, se kishin dëshpërim. Me sjell LSDM një lider kozmopolit, për shembull, me sjell Pendarovskin, 100.000 mund të na shkojnë drejt andej. Domethënë ato nuk shkojnë vetë, shkojnë me fajin tonë. Të bëjnë sjellje paliative. Nuk mund të jesh zëvendës kryeministër, nuk ke bazë të shqiptarët. Je bën ministër, nuk din se çka më bën. A mbani përgjegjësi ju si struktura politike tani kur ishit në parti, kishte një rivalitet të madh mes BDI-s, PDSH-s, kishte gati edhe një lloj tensioni të madh, që erdhi kjo atmosferë politike sot. Në përgjithësi, nuk di si të them përgjithësi, po kanë qenë parti institucionale me strukturë ka qenë. Po kishte një tension mes shqiptarë të madh. Kur jeni takuar për herë të fundit bashkë? Komi në evente të diskutoni këtë çështje për shembull. Kur jeni takuar? Mendoj unë ju kam bërë bashkë pas një kohe të madhe, apo jo? Të gjatë dua të them.
Ne takohemi, po blitz takimi Jo, kemi hapët shumë përkujtime. tema, kështu që ne kemi shumë për thonë për situatën aktuale dhe për protestën, për veprimtarin tonë, me siguri se duhet me folë me orë tëra. Se dhe koha është të kufizuar. Dhe këtë që thonë shtash që kërkoni për marrëveshjen paqësore të Ohrit, gjithsesi se ne mbajmë përgjegjësi. Jo, e kisha fjallë në përgjegjësinë për një veprimi... Po edhe për implementimin tërësit marrëveshjësore gjithsesi se mbajmë. Sa i përket Palës Maqedone, mu vjen shumë keq që unë... a duhet të ndihen keq, ja ta bëj pyetje ndryshe, zoti Rafis. A duhet të ndihen keq maqedonasit që shqiptarët do protestojnë për UÇK-n, për atë që ndodh në gjykatë? Po pikërisht aty desha të filloj marrëveshjen paqësore të Ohrit, elita politike maqedone non-stop e ka minu që mos të implementohet. Jo popullata e rëndomt Maqedonës, unë kom pas rast bisedoj me njerëz të rëndomt, do të kisha thonë. Unë fundja e fundit kom studiu në Shkupe, kom pas shok, kom studiu në mesin e Maqedonëve këtu, edukatën fizike, dhe kom pas rast edhe takohem me ata. Ata kur gjanë nuk flasin, s'pa kom me mund kur takohen, nuk flasin se ne nuk kemi drejtat tona. Ne kemi kërku drejtat tona në Republikën e Maqedonisë. Unë e kom pa qartë edhe kur kemi në luftë se do të kërkojmë barazin, po me të vërtet shqiptar të ndjejnë atë barazi dhe të ndjehen barabart me gjithë qytetarët tjerë. Dhe pse i them këto fjalë? Ne jetojmë me një kohë kur jo rasisht, e them këtë kur minohet marrëveshja e Daytonit në Bosnë, minohet marrëveshja e Rambujës në Kosovë, ku elita politika që ban përgjegjësi për këtë situatë në cilën është Kosova. Dhe jo rasisht, edhe këtu ndodh i njëjti proces që nga qeveria aktuale ngrihen iniciativa për zhbërjen e asaj që është marrëveshje paqësore e Ohrit, duke u nisur nga gjuha, përfaqësimi i drejtë dhe kështu me radhë. Dhe ne duhet ta shohim edhe terrenin më gjerë, pasi që edhe unë edhe Ruzha jemi marrë me politikë mbas 2001-shit. Dhe a mbajmë përgjegjësi, gjithsesi mbajmë. Por unë i gjë mund ta them, ja nuk e kam thënë asnjëherë, po e them për sparjer këtu. 2006-2008 këta kanë qenë pozit, ne kemi qenë në opozit. Dëshmitar është Rusha edhe ishte në kretari kuvendit, i kom thirr. Jemi taku veç në dhomat e kuvendit atje dhe ju kom thënë, çka ka të bëje me interesin tonë kombëtar, lirisht telefonin e keni, ne do t'i votojmë. Për pjesën tjetër, normal, ne kemi pa qëndrimet tona. Këta kanë pa qëndrimet e veta, po e kam fjalën, ne kemi ditë ta kalojmë, kemi ditë ta kalojmë ajo që është interes partijak, por ajo që është interes kombëtar, çdo herë e kemi vënë si prioritet tonën. Ajo ka ardhur mirë liderëve tonë, ajo është diçka tjetër, janë tema që ose partnerëve të koalicionit. Dhe kjo që ndodh në Republikën e Maqedonisë, që me protestën të kthehen, është e dhimbshme, e them, sinqerisht është e dhimbshme. Deklarata e Mickovskit direkt ka të bëje me ndikimin e Vučićit apo Beogradit që ka në Republikën e Maqedonisë. Dhe qëndrimi i Vlenit ka të bëje me deklaratën e Mickovskit. Ne duam apo s'duam, këto janë realitete. Dhe atë që e tha Ruzha, edhe unë pres që ata të reflektojnë. Nuk është interesi Ali Ahmetit, nuk është interesi Rushdi Matoshit ose Rafiz Halitit që ne të bëjmë protest në Shkup. Është interes kombëtar. Ali Ahmeti shkur, po e them, për shkak se emri i tij më shumë lakohet se e bën për interesat shpëtojë karrierën e vet dhe kështu me radhë, gjë që nuk është e vërtet. Për çka Ali Ahmeti mor pjesë në protest në Prishtinë, për çka Ali Ahmeti mor në protest në Tiranë, për çka shqiptarët edhe nga Maqedonia, edhe nga gjitha viset tjera shqiptare, erdhën mërgjimtarët edhe prej Amerike, edhe në Shqipëri, edhe
edhe në Prishtinë, po morën pjesë edhe në Strasburg edhe në vendet evropiane. Nuk ka këtu interes partijak. Interesin partijak duhet të lëmë diku tjetër. Ky është interes kombëtar. E çka e ka shti Mickovski? E shti ndikimi i Beogradit. Kjo shihet shumë qartë këtu. Po shqiptar duhet të jenë bashkuar. Shqiptar duhet të shenë porosi, duhet të shenë porosi. Faktorit ndërkombëtar, po edhe faktorit brendshëm. Se ne nuk jemi të kënaqur me punën e gjykatës speciale e cila u votun nga kuvendi i Prishtinës apo i Kosovës. E them këtë shumë me përgjegjësi, sikur unë të kisha qenë deputet në kuvendin e Kosovës, edhe unë do ta kisha votuar këtë gjykatë, për shkak se atë që e tha presidenti Thaçi në Hag, kur u mor vendimi se nuk ka pa trafikim organesh. Edhe ai u çu në gjykatë, tha se për këtë e kam votuar gjykatën speciale. Dhe popullata duhet ta dije saktë se për çka që ka votuar ajo. Janë manipulime ata që thonë, po ne nuk e votuam, Albin Kurti edhe tjerë, po nuk e kanë votuar, po edhe ato e kanë pa qartë se ai gjykat duhet formohet. Për shkak se ajo njollë zez, ajo bare ran, mos qëndroje mbi shpinën e një shteti të ri, apo një shtet sa pa të fillu me me u integru në organizmat ndërkombëtare dhe kështu me radhë, dhe ti ku të shkosh pastaj si përfaqësues i atij shteti i Republikës Kosovës, përfaqësues të shteteve tjera do të shiqen me një si tjetër se ja, ju keni bë shtet tu bë trafikim organesh, ju keni bë shtet me një ndërmarrje kriminale që thuhet edhe kështu, gjë që nuk është reale ajo. Këtë që e tha Ruzhan, plotësisht pajtonë, Wesley Clark i tha shumë gjëra, që apo James Rubini, Hilli, Christopher Hilli edhe kështu me radhë. E çka duam ne shqiptarët? Duhet të vinë prej jashtë, dikush të na tregojë se kush qen ka Hashim Thaçi ose Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakupi e tjerë, ose kush pas ka qenë UÇK-ja. Kështu që në këtë drejtim e them, njëjtën gjë duhet edhe Palja Maqedone ta pranojë. Sikur mos të ishin kjo elitë politike në ndikimin e Beogradit, unë jam thellë i bindur se në Maqedoni nuk do të kishte kundërshtime për mbajtjen e kësaj proteste, për shkak se qëllimi i kësaj proteste nuk është që dikujt ti merret ndonjë e drejtë në Maqedoni apo diku tjetër. Qëllimi i kësaj proteste është jo edhe lirimi i atyre që janë në Hag, po qëllimi i kësaj proteste është që shteti i Kosovës mos t'i ngel ajo bare ram, do të kisha thonë, apo ajo njollë zezë, që nëse, hipotetikisht them, gjykata speciale bje vendim dhe i dënon krerët UÇK-s. Atje nuk dënohet Hashim Thaçi, Kadri Veseli edhe tjerë. Atje dënohet Kosova, shteti i Kosovës. Dhe pasojat do të binë mbi shtetin e Kosovës nëse atje merret ndonjë vendimi pa drejt. E them do të binë për shkak se Kosova ende nuk është integruar në organizmat ndërkombëtare, siç është OKB-ja, Bashkimi Evropian, Interpol dhe kështu me radhë. Dhe hajde me një hipotetikisht them, nëse dënohet krerët UÇK-s, cili do të jetë nesër qëndrimi i Rusisë, Kinës edhe në Këshillin e Sigurimit, apo në Bashkimin Evropian, shtetet që nuk e kanë njoftë ende Kosovën. Kështu që interesi nuk është partijak, këtu e kam. Nuk ka interes partijak. Interesi jo gjithë kombëtar. Dhe jo rastësisht kemi bërë thirrje edhe unë me shkrimet e mia se është një interes për gjithë popullin liridashës shqiptar. Ne çish kemi ditë bashkohemi edhe në luftën e Kosovës, edhe para luftës Kosovës, edhe 2001-shin, duhet edhe të thash bashkohemi, është interes kombëtar i joni që atje triumfojë drejtësia. Se kemi bërë në minutat e fundit. A do duhej të ishte ky bashkëbisedim me gjithë subjektet politike, me gjithë eksponentët politik, për të arritur ky konsensus? Tani duam ose nuk duam, kemi një realitet të tillë ku kemi eksponent politik ata që janë. A do duhej të kishte një lloj komunikimi, siç e ju e keni pasur, që mos të bëheshte ky diskutim? Sigurisht që është dashur të ketë, për arsye se
komunikimi sjell gjëra të mira, nuk sjell gjëra që nuk duhet të jenë. Praktika e shqiptarët Maqedonisë kundrejt aktiviteteve në Kosovë gjithmonë është bën nëpërmjet një komunikimi si Partia e Prosperitetit Demokratik dikur me PDSH-n, si PDSH me BDI-n, që bashkërisht i mbledhën nënshkrimet për njojën e Kosovës në parlament edhe e që unë e kërkun prej qeverisë që qeveria Maqedonisë ta njoh shtetin e Kosovës, e shumë peripeci tjera nga të cilët kemi pas edhe njerëz, funksionar të ish parlamenteve të cilët na kanë ndihmu, unë kam punu shumë logjistik në ÇK, na kanë ndihmu me bartje armësh, me bartje të eksponentëve të ÇK-s, ka qenë kohë e vështirë, ka qenë kohë e panjohur, ku shërbimet e caktuara kanë punu natë e ditë që t'i amortizojnë aktivitetet e UÇK-s. Pra bashkërisht kemi bën shumë punë. E sot mos më qenë bashkë është keq shumë. Edhe me të vërtet po e përjetoj shumë keq. Pra çka kisha desht, edhe një herë le të reflektojnë, e të dalim ditën e shtunë të gjithë qytetarë, edhe të reflektojmë mirë, edhe të bëjmë një protestë qytetarie kundrejt një padrejtësie shumë të madhe. Po edhe unë një tit apel që e bën Ruzda, edhe unë nuk kisha bë apel, nuk kisha dashur. Ju them shumë me sinceritet që një pjesë e popullatës shqiptare në Republikën e Maqedonisë, po edhe në Kosovë, të identifikohen me qëndrimet e Beogradit apo Vučićit. Do shkoni ti takoni këto krerë edhe ti bindni për shembull zoti Rafizi, a ju keni një bagazh historik të veprimtarisë tuaj, jeni vënë në krye të kësaj nisme, do shkoni ti takoni, ta bëni këtë bisedë? Unë e kom thënë edhe në organet partijake, kom thënë edhe publikisht se jo vetëm besoj edhe Ruzda edhe shumë tjerë që kemi luftu për kauzë kombëtare. Kur është interesi kombëtar, jam i gatshëm të ulem edhe me dreqin, bisedoj pavarësisht që e di se është dreq, por interesi kombëtar është interes kombëtar dhe gjithë ne duhet ngrihemi mbi ato interesa partijake apo grupore. Edhe në këtë rast, gjithsesi se unë pres që elektorati i cilës do parti politike, çdo njeri në Republikën e Maqedonisë që është liridashës, duhet i bashkangjitet kësaj proteste. Është protestë për drejtësi, është interes kombëtar i joni, dhe unë nuk shoh këtu se duhet dikush bjerë në urnat partijake shko ose mos shko. S'ka nevojë kërkush kërkat ta urdhënojë shko, pa ata duhet marrin pjesë dhe të shprehin vullnetin e tyre se përkrahin një iniciativë që ka të bëjë me interesat kombëtare tona. Ata jemi ne të gatshëm, gjithsesi se ne jemi të gatshëm, po njëkohësisht ne jemi të vetëdijshëm se edhe krerët e Vlenit, gjithsesi se e din çka është realitetet dhe ku e kanë vendin, por ja që në ndikimin e kryeministrit që dul, tha se nuk pres që ata të binë ose të përkrahin këtë protestë dhe ato dulën nëse Mickovski del në ora 9, jep një deklarat, ato dalin mbas dite përsërisin atë që ka thënë Mickovski, po krerët nuk do të thotë do të ishte mirë të marrin pjesë, por elektorati shqiptar apo qytetari shqiptar pres që të marrë pjesë në këtë protestë. Dakor, me këto përfundime po e mbyllim këtë bisedë, sigurisht që ka edhe shumë për të diskutuar, ndoshta në një rast tjetër pak edhe biseda më intime, më detaje të asaj se çfarë keni ndërmarrë ose çfarë keni kaluar. Po Rushdi Matoshi, Rafiz Aliti, ju falenderit shumë për këtë bisedë. Falenderit edhe juve për mundësinë që na dha. Të dashur ndjekës, këtu do të përfundojmë këtë podcast, se sigurisht do të rishihemi sërish në podcastin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.